Ej, e di sa kam qesh me Kozakun, se është budalla Kozi. Kozaku është budalla, e di sa kam qesh, më kujtu ajo video. Tash ajo është për të ardhë keqe, po kupton se robi ça nuk thot, ça nuk thot kur është kështu në hall, në sikleti. Si kishte thënë dje, ai doktori bëri grafi me sy, po unë i bëj grafi me byth. Ta hëngsha zemër në koz, je makineri memesh me rëmë shpije. Bëj gra skaner me bytha. Koz byth skaneri. Qa budallesh. Është i madh kozi, po më erdhi keq, po më erdhi shumë keq, me rob shtëpie, shkruajta edhe këtij fajrit, i shkruajta privat, or vari kar, thash, or byth qirë çuni, thash. S'të vjen turp ti që thu kështu e rrot kari, thash. Për nusen e tjetrit se gjynaf. Është kar, është kar ai fajri, është budalla. Gjynaf, por më erdhi keq shumë, me rob shtëpie, më ka shumë keq dje për kozin, po s'e ka marrë telefon. Gjynaf ajo është shtatzan, po dhe mos të jetë shtatzan burr ç'lidhje ka. Po ç'lidhje ka burr. Nuk mush fare, është rrot kari fare o Fabio, i shkrujta dhe dje, or vari karsi, thash, or byth qiri, thash. A s'vjen turp për pall kari, thash. Po s'e ka marrë në telefon, mër burr, pse, se s'jam unë ai me marrë Kozakun në telefon, se dihet kush e ka marrë më para, dihet se ka pas hall. Do e marrin familja, do e marrin njerëzit e vet, do e marrin shokët e ngushtë, do e marrin kunetit, kunata, tjetri, tjetri, pastaj vjen radha jonë, burr. Ai kush e di ku e ka pas menjen dje? A ju pëlqeu muzika ju që jeni këtu? Duhet me ik tash i vllai, do bëhem gati, do marr rrobat. Do marr rrobat edhe do ja fus direkt për Greqi. Shumë e bukur ishte, e kam seriozisht. Pa mirë se, okay, jam fillestar, unë mos na bëni kështu, se shiko çik, shiko çfarë përparimi kam bërë, na muzika parte e dyta, na e dyta, do vijë e treta, do jetë tornado e treta, shifeni çik, unë jam muzikant fillestar, ngjoni pak. Është shtatzan Erika, po po mër burrë, ka lënë ky pallakari shtatzan. Po bitin ma bën producenti nga 0 në 0, nuk marr bitet kopju, me e paguj bitin, ai sa lek bën 300, 400, 500, e paguj bitin, e marr nga 0. O na qet, a je këtu, a do më mrosh atje në Athinë, se mos na çan kari, mos na del ajo sosa, na bina i dashnor me na rraf. Vari kari. Faleminderit ju që keni thënë e bukur, faleminderit ju që keni thënë Si ju pëlqen, edhe nuk është se po më bëni ndonjë ndryshim ndonjë gjë, po thatë ju pëlqen mirë, po thatë s'ju pëlqen prapë mirë. Jam tu i bë për qefin tim, jam tu i ngju muzikat për vete. Kush do me ngju i ngjon, kush ka qef me i çu, ja çu. Shife herë, kush më ka shkrujt? Ku mund t'i dëgjojmë këtë të fundit? Në Unë jam nga Peqini, ka pas emrin e LB. Si është s'maj mend, o vlla? Si është s'maj mend që ke pas emrin e LB ti, me të poundin kështu. Për zotin majni mend ju, majni mend tash, se kështu vjen inat më i qifsha rob. Majni mend ju që thon jo e se bën, jo e bën, jo s'ke bë muzik, jo s'ke këndu, jo ke këndu. Karin pidh, shifeni pak, shifeni pak e keni me pa. Ma rob shpije pra do bëni si historia TikToku, se di ça më thoni në fillim TikTok. Kur jam fut në TikTok unë, këta që i vinte turp me më fol mu, këta që i vinte turp me më fol, kur jam futur në TikTok i vinte turp këtyre, bëni sikur nuk shifni, pastaj të më shkruajt, o vlla, ne kena hëngër buk bashk, ne kena nejt bashkë, pse kështu, ikër të qifsha rob. Kështu do bëni dhe me muzikën, majni mend. Ore me sha, ore bëni ça doni të t'i qiro derisa të shkoj ku duan. Kur më doj kari mu, Atëherë do shihni do bëni prapë apo s'do bëni? Do thoni si u bë ky shia rob na rrot kari u bë TikToks nga TikToku muzikant nga muzikanti Big Brother nga Big Brother hapi studio kari pi do t'i iki truri do shani pse vetër kam marrë këtu vetë më kanë sha nga mëngjesi n'darkë vetë jam përgjigj vetë i kam dalë gjithëve tek pull as më ka kap njeri prej dore as më ka pru njeri për dore ju kam shi robt vetëm do t'ju shi robt vetëm e do bëj çfarë të doj kari mu vetëm respekte kush do të vi të vi Kush do me më përkrah, do më përkrah, unë s'e harroj kurrë, asnjërin që më përkrah, asnjë që më mbështet, dali në njëri të thoj o vlla s'ma ke ditë për nder, një, një me dal. E di ça kam bë unë për njerëzit që më kanë mbështet. E di ça kam bë për njerëzit që më kanë mbështet, ja kam kthy 7 fish. 7 fishe, 7 fishe kam kthy. O Belial, ha, bursës. Ku je? Beliali, Beliali. Po, futa këtë, o baby, të futa ty. Hajde dhe ti, varikane, s'ka gjë. A mund ta përdorim këngën te varrimi mi, o të përdorini ku të doj. E i pa parot e pelena. Atë shoku që përmend, atë shoku që më përmend kur ke sherre se falënderon, a? Se kuptova. Si konga internacional, kopje. Pse s'ka lidhje fare kjo vllai, kjo është beat, është e kriju me vetë, është e bë me vetë. O vllai, ke qiro, lavazh ose vllaqe, këngëtar, ndërtim, bojaxhi, marangoz, hekur kthyes, gipsi me gipsa. Ça s'kam bë unë i qifsha rob, muzikant, berber, edhe berber, edhe kuzhinier, kurs, edhe me shkollë, edhe me shkollë të lartë, se më dini kështu jo mu rrotkari pa shkollë. Hidhe në YouTube, po prit pra se n'dat 10 janar do filloj videoklipin, unë se kam me ik në Dubai dhe kur të vi do e bëj klipin kësaj. E kur kthys, po fix. Po se kam hedh pra në YouTube akoma, jam tu e menu tash, ja ta hedha jo, po du me i bë klipin një herë. O çuna, me që u kujtova tash se jam për rrugë, jam për rrugë larg, do iki jashtë. Kam jam 9 orë rrugë me bë. A kam në i servis makinash këtu, në i kështu gomisteri? A ka në njëri se du me i ndru dy goma makinës? Hmm? A ka një gomist këtu, o? Alo, o gomista, kthejeni e burri lini gomat se i qitë robt. A ngjoni ere? Ça vendi je në Tiranë, vllai, në Astir. Kush ka një gomist që do me mi ndrru çik ato dy gomat e makinës, ose një ose dy, se më është bë njëra kështu me flluck, me flluck, unë i qiva rob me mull, ça është ajo. Tash i ndrrova asi muj s'ka më, burri muj e pak. Po kotë unë do i vija kështu goma Philip Lane, Philip Lane. O ça karin them unë burr. Pla, jo, ore, ça quhen këto gomat mër burr. Jo Philip Lane, ore, këto. Ore, ça quhen këto gomat kështu mër burr, jo Michelin, Pirelli. Ja rob, Louis Vuitton thot kjo. Pirelli, se thash nuk e di pse më erdhi Philip Lane. Ja rob. Goma Louis Vuitton. Do i vija goma kështu, fil... Ua, Philip Lane. Qia rob, goma Pirelli. E i thash, ja vej kështu bëni 380.000 lekë këto. Po veja këto, i thash. Jo, thaj, veja si këto kinezët, 180.000 lekë janë të mira. Po ç'i duan këto, i thash, mër burr, veja nga ato Pirelli, i thash se i du të mira, se i kanë fiksim. Jo, veja si këto. Po veja mër burr si ato, i thash se du. Po ça ke se shkoj nga këto? Po mirë, veja, i mu i kam u bë goma me mu. Qia rob. Goma Adidas. Ta bona story. Jo vlla, e keni gjithë në story, gjithë, jo në story, e keni gjithë në post në Instagram, TikTok. Kush do e hedhi muzikën me atë soundin, bëni video çfarë t'ju doj kari, e keni gjithë post për respekt. Versace, Altea, kush jeti Altea? Respekte. Ça makine ke? Kam një Audi A6 me disqe S8. Ik moj shiu. Respekte Korça, faleminderit që më jep leje. Se s'merr goma Gucci, erë mos tallni karin të shije burr se e thash pa dashje burr Philip Lane vari karin. Do thoja Pirelli, nga që po unë s'marr vesh nga makinat. Dis Gjermani. Ça karash jeni u veç mos me ju dhënë mundësia me tall karin se nuk na loni. Veç mos me ju dhënë mundësia me tall karin se nuk na loni. Këtë fala nga dini, të fala bëj. O vllai fillo prap me telefonata se ke për ta çu live-in 10 kë. Po nuk po du me u marr me live-in unë o vlla, unë po merrem me veten time mër burr kot tu nejt tu bësh shaka, unë s'kam hy për me nejt live sot. Hyra veç të bëja çik muhabet, ju tregoja tash në orën 3 do iki për jashtë. Po du t'i ndroj edhe çik gomat makinës. Kush ka në njërin e servis, në i gomisteri? Po jo të ndroj goma me ma fut sa krahë, ore. Ose po deshëm, jo me reklame, ose me reklame i bi me ma fut jo mu. Në njëri që bën goma i bi me ma fut me reklam. Se unë marr 500 euro për video. Kurse gomat se di sa bëjnë. Sa i bën gomat e makinës? Aman me kur ishe tu të fut shpull A A T S Loxhi në Astir. A e man men kur ishte të ta fut shpull, a se loqe në astir në si karun, të qirot ty, edhe ti që pas ka dash me ma fut shpull, edhe kush do që të thu ti, ti shi motra edhe ty, edhe ati që pas ka që kush ka qenë ky pjedh motri, ty, ati edhe qa menon ti, motri qirë. I qifsha rrot rrencit, ja qifsha fisi ngoj, ha ha talli e kari. Philip Lane bën, po nuk ka goma kështu, Pirelli do thosha burr, jo Philip Lane. Në Greqi do vesh po, pra do iki takoj që ka ça e ke numrat e ça e ke numrin e gomës. Si ça e kam numrin e gomës? Pse janë me numra? Gomat. Ça do i kem unë? 43-shi, 42-shi, po i shiva rob, 42-shi. Se di e dëgjon, ça numri janë ato? Kur e nxjerr këngën, e kam nxjerr si muzikë o vllai. Po 43-shi ke, nuk e di o vllai. E kam nxjerr si muzikë, e kam nxjerr, po nuk e kam postu në YouTube, veç e kam nxjerr kështu është gati, veç me u postu, po se postoj. Ça makine ke? Kam një A3 edhe një A6, të dyja se lajnë. Ti ishe me një BMW Cabrio në Fier, jo vllai. Je, unë kam Audi. Po, kam pas, kam marrë dhe herë me një BMW Cabrio, po bën 4-5 muaj, a ditë që kisha ble Audi, që erdha me i bë letra se ma sekuestru një herë Audi. Po, kam qenë, është e vërtet. Është e vërtet. Audi është baba me makine, i shi motrën e vllai, 280 ecën Audi im. 280 i kam çuar, se di sa kap, ndoshta edhe më shumë. Se di, unë 280 e kam çu. Po e ula se kishte frikë iku Durrësit, filloi o grec, aman o grec, o grec, o grec, aman o grec, mos i qi motrën o grec, o grec, po o grec, o grec, aman o grec. Edhe ula, kam qenë tu ik 280 kur po vjen nga Gjermania. 277 mos ju rrej kot. Edhe me një Audi të kam pa të Oslo. Sa keq na shef kur jetë makinë më burr. Për zotin, për kokë familjes nuk shoh asnjërin me inat, po unë kur hipin makinë gjoni pak. O jam në gjumë, ose jam në botën time, unë kush e di çfarë menoj ku i kam sytë më burr, se unë s'kam inat me asnjërin, çka keq po e shoh unë. Për zotin asnjërit se kam me të keq. Sa e ka kilometrazhin? 300. Mrena o bled. Me A6 dhe ikësh në Greqi, po, me A6. A3-shin, në kote maj A3-shin, ndoshta e shes. Ndoshta edhe e shes. Nuk e di a mund ta shes ajo, se më dhimet i qifsha rob. Më dhimet shumë. A3-shi është 2 mish benzin. Me targa 099, po 099 është A6, kurse A3 është 357. Vlla, po Audi im, Audi im, i kap kjo A3 është VK, A3 në shqep brektë, kush është VK? Bje qa do lloj A3 ti shqep brekt. Ti shqep për ti shqep brekt, merr zvarr A3. Kurse A6 është nuk është si këto A6 e thjeshta, do me thënë është direkt me S6. Është kokë në kokë me S6 në kjo lloj A6. Është 313 kuaj fuqi fabrike kjo, kurse mirëmëngjesi fratello, si je, o pinjollo, o broja, sa u zgjova, jam të ikë për jashtë tash, do bëm gati, edhe do iki për Greqi një 6 ditë, edhe do vi nga etja, nga e premtja, pastaj se të hënën kam biletën për Dubai. Në Gjermani, po më shkova kastile me marë. Kjo a gjashta me i shi ropt, me i shi ropt, ka hëngë 22.000 euro më ka hëngër si makinë. 22.000 euro, Dubai sa do rrish? Në Dubai do rri nga data 23-24 deri në datë 7-8. O Pinjolla, shumë faleminderit, broja. Unë këtë Prit pra prit, o 37-ët. Unë këtë makinën, A6-ën, kjo është Kjo është blej 116.000 euro, se kam letrat aty lart, gjitha me libër, me gjitha, se ky ishte fiksimaxhi, si ishte pi kurrë cigare, kilometrat i kishte të veta, se çova në për servis në Gjermani unë këtë. Edhe kur kërkoj aty në Gjermani, se unë shkove e bleva në Ingolstadt, 14 e more, jo, 4, po, 14 e 500. Ky më thoshte 16 mu, nga telefoni. I thash ma lej 15, më tha okej. Shkova e mora atje, ma la 14 e 500. 2000 letrat plus minus këto, 16 e 500. Po është e 2012-ës, nuk është e re. Është e 2012-ës, po është super full. Edhe kur erdha këtej në Kroaci, unë ma sekuestruan makinën mu në Kroaci. Ma majtën një muaj e sa mrena, se i kisha vënë targa falso. Po mër pinjoll, po s'do jem vetëm makinë. Edhe tashi, shko ma sekuestru më këtë Audin në Kroaci. Isha me sheikun, unë a majtën mrena, 2 ditë mrena. Mu më kapën me një dogan, sheikun dogan tjetër. Edhe ma sekuestruan këtë Audin, më thanë që se merr me makinën mrapsh. Futa avokat, pagova 3800 euro avokatin, me ma sjell në Shqipëri. E solla në Shqipëri. Ditën e parë, ditën e dytë në Shqipëri me targa falso, ma sekuestruan dhe këtu e herë, ma çuan në Fier, 8000 euro e gjënë të gjashtë. No çuna, po mos bëni kështu i qifsha motrën, o vlla. Se ju më fiksoni fare, mu kam gjeta gjashta, mër, burr 9000, 10000, 11000 kam këtu. Na t'ju a tregoj. Kur kam shku unë kam marrë gjashtën time, që e kam marrë 14.500, 15.000, kam Audi këtu që bëjnë 2015-ës, 2014-ës, 9.000 euro, 10.000 euro, 11.000. Po atë e morë se nuk e shprek kurrë me dorë. Po pra, të lodhura këtë, po, kështu jam dakord. Ore, ja po i kam këtu se si u rrej. Na, shife që kur kam shku me i marrë atë, unë kam gjetë 11.000, 8.000, 9.000, unë s'jam budall me marrë atë. Po ajo kishte 180.000 kilometra fabrike, ajo kishte 180.000 kilometra fabrike, edhe nuk kishte asnjë lloj shërbimi, e kishte majt veç i person. Ai që e kishte marrë, e kishte ble me 0 kilometra 116.000. I kam letrat aty në makinë. Ja t'ua tregoj. Prit. Unë e di që kam makina sho vllai, se unë s'jam budall. Unë s'jam budall. A do jesh live rrugë? Ore, live do jem rrugës, e live do jem kur takoj ato kurvat në Greqie. Shifni pak, t'ju e tregoj unë makinën, po unë. Na, se kam pyet me gjithë, unë vlla. Na shikon, Audi A6, Audi A6 i 2014, sa shikoni? 11.000 euro më thoshte ky mu. E se mora. Shife tjetrin. Shife tjetrin. Audi S4. Jo S4, po kjo është S4. Shife tjetrin. Audi A6 i 2012-ës, shife, se kam fol. Ha shikon, i 2012-ës, si Audi im, thoshte 10.800 euro. 10.800 euro. Kurse shikoj që kësi është kjo Audi, shifeni pak të dhënë. Shifeni çik të dhënat Audit. Unë të marrë vesh nga makinat, po nuk e di çfarë do me thënë kjo. Shifeni pak, lexojeni çik. Këto janë dhënat e makinës. Kush merr vesh më thoni çika, është e mirë është e keqe, se unë s'marr vesh. Ky ka qenë kur e kam lexuar para se me shku me ble. Prit. Këto janë dhënat e makinës.